Kështu që Besoj që unë e di që e ka. Edhe kur i kom tregu kënë, ma ka thonë emrin vesh, Charlotte janë Shalita në A ta ka thonë emrin? Ma ka thonë A di emrin. pse ta ka thonë emrin? Se qysh javën e dytë, unë e kam fillu me përshëndet ato, Lundrimi është personi, më fal, sa sa ka ditë e para, shumë mirë ditë sasa, e ka ditë Hygerta, e ka ditë Lundrimi, sepse unë... Prapë se ti ke bu gabimin që No, kur po. ke veç që ka po të afrohet, u duhet me tregu për fillimit të më caktu kufit Se po, për fillimit. unë e kam thonë, ndaj senet, se mu më ka pyet edhe dini, pa a ke pëlqim, a je për dini, kam thonë ju. Në këtë vazhdën m'ja ngul njëni tjetrit këta të grupit, mas që ditë na, mas shumë ti me Labinotin, se e boni tona zhurë me mbrojt Elionën, e tash po del pi kallzon Klodit sa e keq është Eliona, që po rran Eliona se e ka ditë për Klodin, dhe me thonë, ose ti, ose je me to, po një gjë është e mirë këtu, se na kena pa kushdo që i bjen Elionës produksioni e nxjerr jashtë, dhe po më vjen mirë që ky po mundohet mira, e inshallah del jashtë se hiç s'unë e baj që të Labinotin e ri.